Zyrtarët e lartë ruzë amerikan takohen këtë të hënë në Gjenevë për bisedime të sigurisë së niveleve të larta. Të dyja palët janë dakord për nisjen e bisedimeve pas vendosjes së ushtrisë ruse pranë kufirit me Ukrainën lindore. ШБА ka kërkuar presidentit rus Vladimir Putin të zgjedhë mes dialogut dhe konfrontimit. Rusia ka mbul në zotimin se Ukraina nuk do të bëhet kur antare e NATO-s. Janë amerikanët ata që duhet të përgatiten për të arritur një kompromis. Pala ruse erdhi me një qëndrim të qartë që përmban një numër elementësh që, për mendimin tim, janë të kuptueshëm dhe janë formuluar qartë, dhe devijimi nga qasjet tona thjesht nuk është i mundur. Më herët, sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken paralajmëroi përpasoja masive nëse Moska riforconte agresionin e saj ndaj Ukrainës. Sot i ripërsërita Stefanopoulos në ABC preferencën tonë të fortë për një rezolut diplomatike për Ukrainën dhe nënvizova gatishmërin për të imponuar pasoja të rënda dhe masive në koordinim me aleatët dhe partnerët tanë europian nëse Rusia rinovon agresionin e saj. Rusia ka 100.000 trupa të pozicionuara pranë Ukrainës, ndërsa Kiev ka përgatitur ushtrinë rezerv në anën e saj të kufirit. Administrata Biden këmbgul se drejta e shteteve sovrane për të aplikuar për antarësinë në NATO nuk është e negocueshme. Washingtoni ka theksuar se nuk pret ndonjë zhvillim në Gjenevë apo gjatë bisedimeve në Bruxelles. Gjatë javës në Vjenë ka dhe një takim të këshillit të NATO-s dhe Rusisë, por edhe aty priten pak arritje.